për ta mbyllur me një atmosferë më të gëzueshme, është për të qeshur që kur gjendem me këta njerëz nga Ballkani Perëndimor në raste të ndryshme, ata e njohin gjuhën që flasin me njëri tjetrin që unë nuk e njoh. Madje edhe shqiptarët e njohin këtë gjuhë, shqiptarët nga Kosova, Maqedonia e Veriut apo nga Mali i Zi. Dhe kanë këtë gjuhë që flasin të gjithë së bashku dhe unë jam i vetmi që nuk e kuptoj. Më pas ju them, a mund të mos flisni më këtë gjuhë të çuditshme dhe të vazhdojmë në anglisht? Dhe pastaj më duhet të dëgjoj të thonë se Shqipja është edhe më e çuditshme. Po, ndoshta. Por, duke qenë një gjuhë më vete, të paktën s'kemi ndonjën tjetër që të vihet na thotë është gjuha ime. E të filloj pastaj një debat se kush është kush. Kështu që ata e kanë këtë problem, flasin të njëjtën gjuhë ndonjëherë dhe ju duhet të zihen me njëri tjetrin në qoftë se gjuha është e njërit apo e tjetrit. Dhe kjo nuk resht kurrë. Në Ballkan, ne kemi gjithnjë në mendje se jemi më të vjetrit. Ne shqiptarët mendojmë se jemi më të vjetrit. Ata që erdhën pas majmunëve në evolucionin e Darwinit. Por po të pyesësh serbët, nuk të lënë hapësirë. Lëre më pas grekët, të cilët edhe mund të pretendojnë se vetë majmunët erdhën pas grekëve. Le të shkojmë te turqit. Le të shkojmë te turqit. Ata mund edhe të nisin një zëng të madhe edhe për kafe, nëse është kafe turke apo kafe greke, një kafe mjaft e fortë që më mirë të mos ta provoni. Kështu që është ndërlikuar. Maqedonët apo maqedonët veriorët me bulgarët e njëjta gjë. Kështu që keni durim me ne të dashur miq, dhe mos harroni. Pavarësisht të gjithë problemeve tona që më duhet t'i theksoj, sepse kjo nuk nënkupton që jemi viktime ndonjë padrejtësie, nuk është kaq e thjeshtë, është më e komplikuar se kaq, jemi të gjithë viktima të historisë sonë, e herëherë viktima të vetvetes, por jemi njerëz të mirë, jemi njerëz besnik dhe jemi të çmendur. Kështu që më mirë të na keni me ju. Dhe kur na keni me vete, merrni më të mirën nga ne. Mënyrën tonë të qenit mirë, të qenit besnik dhe mund ta përdorni çmendurinë tonë për t'u marrë me të tjerët. Faleminderit shumë.